Hajde knena, ej, se nuk u pasoni, që tash vjen. O Fadil, qa po bërtet, a je tu e pa dritarja çelë është me të ni krejt kojshia? Kurgjo s'thash be motër, ha sa për kojshi vallaj, pes pare ty besia. Shka menojnë ata për mu, punë e madhe. Po s'duhet bre mu ba horë, o vllau jem. Për shka horë oj motër? Se fola me të madha që s'po ma nin për kojshi. Për të dyjat. Qyre be motër, nërë që ky Hasani valla mirë e ka. Po na në bortonin jena, pse mu rrudh qysh po rrime, qysh po folim. Fadil, na mirë e kena krejt. Mirë e ka Hasani që fol, mirë e kom besa dhe unë që i bona merak për krejt.